nështë ka shku numrin bini qenë që kanë apliku edhe kanë deshme qenë pjesë e jona, po që në fakt na kemi shku si në edicionet e kalume në numrin rrath një. Se pikrish fshatin e Zarcë, për arsye që është një fshat piktoresk, po ashtu ka një histori kogja të lavdishme. Në Jezarcë po ashtu ka dhe lojlojshmëri të ndryshme të kafshve, shpezëve, është i njohur për florën, faunën dhe biodiversitetin e përgjithsi. Përshëndetje për ju shikues të dashur të televizionit të vënjet të emisionit 410. Kemi orë në fshatin Jezarcë, fshat ky i cili është bërë destinacion që këtë vit të mbahet edicioni i tretë i Last Fest apo ndryshe festivalit të fotografisë të bota e egër. Ne kemi orë me shiku pak se sot rinë kanë një pjesëmarrës kush janë fotografë që veç po i mësojnë këta të rritë të kenë angazhime më shumë themi kështu të në botën e egër dhe në fotografi në përgjithësi. Mos u mbesni historien deri në fund dhe do i kuptoni gjitha këto përgjigje. E kemi edhe një ndër organizatorët e këtij festivali, na e njohu me Erdo, po ju e njeni me Erdonita. Erdonit, përshëndetje dhe mirë se gjatëm. Mirë se u gjeta, ti për kënaqësi që e një ekipi parë që kini anë këtë ditë parë më na përcjell, edhe shumë kënaqësi që ju kom juve sot. Se disa e një marakli për ty s'pë di, po për shlirimin e di sigur që është marakli e ecjes, kështu që kena me ecë pak se kini anë bashkë këtë pikën ku ekipa, pjesa stafit, organizatorët, pjesë marës edhe profesorat, vetë se kanë shku me bëjë inspektimin e vendet edhe me këqyr me gjetë, pjesë ndryshme, kafshë ndryshme për me i bo fotografit, kështu që po besoj që kena me kalu bukur. Unë jam pjesë e stafit të Lens Festit, kështu që po besoj edhe bardhën edhe ata tjerë të ekipën i kena poshtë dhe të shohim se çka po bojnë. Kështu që Erdona të rëgëm pak, sa ka pjesë marrës Lens Festit këtë vit, edhe sa është mirë prit pitrive? Pitrive është mirë prit te për shumë Els, nashta ka shku numrin bini qenë që kanë apliku edhe kanë deshme qenë pjesë e jona, po që në fakt na kemi shku si në edicionet e kalume në numrin rrath 20, për arsye që sa ma shumë që shku numre kemi edhe ma problem për me i balafaqu si për pjesën e akomoditetit, po edhe për pjesën që kur të bat numër maj madh, humbe dhe interesime edhe i leksionove që i kena këto workshopeve dhe gjithë shka tjetër, kështu që e kemi bo një farmikësje dhe ko gja interesant po duket, vetë se disa prej ligjeratave nga një prej fotografe Macedonas e kemi për fundu, pas taj kemi me vazhdo dhe me ditën e nesër me profesorat e tjeli Ridonin, Arianin, dy profesorisha të shkencave pijore vetë se i kanë përfundu ligjeratat, kështu që pjesa ma e bukur e kësaj dite është pjesa ku edhe i gjenë pjesë marsit të fotografu kafsh ndryshme, zot, gjithë qka tjetër edhe përvesej që për mes pameve që keni me i marë edhe shikus të kanë me shiu këtë ditë bashkë që keni arë dhe jo. Kështu të më kështë thonë me vazhdu edhe mi shiku pak se qka janë të botë rritë mirë po edhe me profesorat e tyre. Pa tjetër, vazhdojmë. Hajde shpojmë. Unë pra vetë se kam Barda Gogën, fotografe, cila kam në tregu pak për festivalin, botën shtazore të Kosovës, edhe sa është e vështirë me bo foto në këtë botë. Barda, falimderi që nga mikë pretë. Falimderi shumë juve që keni ardhë këto në fshatin Jezarcë, ku edhe po mbahet edicioni 3 të festivalit fotografisë Lens Fest Kosova. Kështu të Barda nga të regon sa është e vështirë me bo foto në botën shtazore të posë parasysh që gjithmonë janë lëvizje, krejtë shpes, krejtë që na i bojnë a foto janë gjithmonë lëvizje. Normal si profesion në ky zhandri fotografisë nuk është as pak i lehtë, pasi që duhet kogja mund, kogja forcë me një farë mënyre, po ashtu edhe pajisje duhet me i pasë të posaçme që edhe kushtojnë shumë, edhe duhet me qenë pasionanti i natyrës, i kafshëve, i shpezve, dhe me thonë ka shumë kritere për qenë i fotografi botës e egër. Unë nuk jam e specifikuar vetëm në botën e egër, unë më shumë fotografoj portrete dhe zhandre të ndryshme të fotografisë, mirë po si organizatore e festivalit fotografisë Lens Fest, këtë vete kam po të arsyshme që si tim kryesore me pas fotografinë e jetës e egër, duke e po edhe dëshiren e të rinjeve, gjeneratave të reja që të mësojnë më shumë për këtë zhandër fotografi, po ashtu duke e ditur që Kosova është e mbushur dhe ka shumë lojshmëri të shpezve të shtazve. Barda nga të rëgon, sa e ndi interesum të rritë me marë pjesë në këso loj festivale dhe me këso loj tema?
numri të rinjve që kanë aplikuar në festivalin e fotografisë Lens Fest, çdo vit po shkon duke u rritur, që nga edicioni i parë deri më tani në edicionin e tretë. Këtë vetën me temën e jetës së egër, fotografinë e jetës së egër, pjesëmarrësit që kanë aplikuar për të qenë pjesë e festivalit kanë qenë mjaft në numër mjaft të madh, mirë po vetëm 20 prej tyre kemi pasur mundësi që t'i përzgjedhim për kushte, duke u bazuar në kushte të ndryshme, për shkak edhe të mbështetjes financiare që nuk e kemi edhe shumë të madhe. Kena e kemi parasysh faktin që Kosova e rrëthohet prej shumë atrakcioneve turistike. Pse e keni zgjedhë Jezercin bashkë për këtë edicion? Ne festivalin nga edicioni i parë kemi mbajtur në Ferizaj, sepse jemi nga qyteti i Ferizaj. E pse pikrish fshati Jezerc? Për arsye që është një fshat piktoresk, po ashtu ka një histori kogja të lavdishme. Në Jezerc po ashtu ka dhe lojlojshmëri të ndryshme të kafshve, shpezëve, është i njohur për florën, faunën dhe biodiversitetin në përgjithësi. Dhe pse ju të mos i bëjmë edhe një promovim fshatit Jezerc, i cili çdo ditë më shumë po shkon duke u promovuar si një fshat turistik. Bardha dhe Liridoni, dy fotografët e këtij edicioni, janë duke munduar që të ngrejnë sa më shumë zogjë nga vetës që edhe t'i marrin në pamje, mirë po edhe në foto. Na kena mjavlo pak minuta të vazhdim se si ky ekip i ngrej zogjë nga vetës. Janë duke u munduar që ta fotografojnë një zog i cili gjendet në një nga licat këtu në këtë pjesë të Jezercit, në këtë fshat piktoresk të Kosovës. Unë pra vetë se kam edhe një ndër pjesëmarrës të këtij festivali e cila kam na treguar më shumë për se ka përgjithë festivalin dhe sa është ajo adhuruese e kësaj e botës tegër në përgjithësi. Përshëndetje, as fillim ana prezantuar. Përshëndetje për juve, jam Albulena Miftari, pjesëmarrëse e Lens Festit këtë vit. Fillimisht jam shumë e lumtur që jam pjesë e këtij festivali, është kënaqësi për mua si pasionuese dhe adhuruese natyrës, e sidomos me këtë tematikë si vjet që e ka zgjedhur edhe Bardha Goga edhe festivali, që është bota e egër, ku kena mundësi me pa pak më afër edhe punën e fotografëve shqiptar ku po e prezantojmë botën e egër, edhe pse jo mi ndjek edhe në hapat e tyre. Deri me tash, në këto momente që po flasim, është vetëm dita e parë. Ana tregon sa ke arrit, më mësu nashta edhe pi fotografa profesionist që vetë se i keni pjesë këtij edicioni. Edhe pse është dita parë, pjesën e parë të ligjëratave kemi pas mundësi me marrë kogja shumë informacione sa i përket përdorimit të aparatit edhe mënyrës se qysh mujna me bëfotën në botën e egër. Edhe tash veç që kemi pjesën e dytë festivalit ku jemi dalë natyre dhe po i zbatojmë ato që i kemi marrë mëngjes nga ligjëratat për profesorat. Kjo pjesa natyrës po besoj që du të me konë pak adhuruse sojna edhe për menzirë fotot bukra, so kemi menzirë fotot sot gjatë ditës? Po, kemi nxjerr disa foto të bukura, patëm edhe zogun e borës, ku patëm rast me pa edhe me fotografu, do insekte më të vogla, kështu që po presim ditëve tjera me pa edhe më shumë zogjë dhe me pa fotografi hala më të mira për botën e egër. Çka kishë jopni mesazh për krejt e fotografat i ri që vetë se synojnë të jenë pjesë e kësaj e botës së egër na shtatë për mes fotografive të tyre? Mesazhi jam është për të ri që pas angazhime tjera që i kanë le ta shohin edhe artin, fotografinë si mundësi e mirë, ku e gjejnë veten, se pos fotografis njëri është jashtë natyrë, natyra është e mrekullueshme, kështu që propozoj për krejt rit me fillu më marrë me aktivitetet tila dhe pse jo, pos të mira që i merë prej trajnimev, ki mundësi me ba dhe shoqni të re, shok të ri, kështu që kjo është edhe ma e mira krejt trajnimit. My name is Alexander Angelov. I'm a wildlife photographer from Quhem Alexander Angelov. Jam fotograf i botës së egër nga Republika e Maqedonisë. Është një nder për mua të jem pjesëmarrës në këtë festival. Mendoj që është gjë mrekullueshme. Mendoj që organizatorët për 3 ditët e festivalit kanë përzgjedhur me kujdes të madh të gjitha subjektet. Kur flasim për interesimin, sot vërtet ishte e kënaqshme. Është pjesëmarrja ime e parë në një festival të këtij lloji. Pjesëmarrësit janë kryesisht njerëz të ri, ndërmjet 15 e 30 vjeç. Është mirë, kisha disa sesione sot, bëra një prezantim
ndeshim, pastaj kishim workshope në grupe të vogla. Njerëzit ishin të interesuar, shumë të zgjuar, me një anglisht të rrjedhshme. Ishte kënaqësi e mrekullueshme. Pritjet e mia nuk presa të ishte ngjarje kaq e madhe. Është shumë e ngjashme, habitati juaj është pak më shumë malor. Disa nga zonat e Maqedonisë janë shumë të ngjashme me këtu. Domethënë specie të njëjta mund të gjenden, vëzhguhen e fotografohen. Ne kemi pak më shumë ulëtësira në një habitat pak më të ndryshëm. Por kryesisht është i ngjashëm e në disa pjesë pothuajse i njëjtë. Mendoj që pjesëmarrësit këtë vit bën zgjidhje të shkëlqyeshme. Po të isha unë djalë i ri, do të isha pjesëmarrës rregullisht. Ky është i tretë dhe do të doja të ishte në 30 të tjerë. Iniciativat dhe festivalet si këto janë të mrekullueshme dhe të rinj duhet të marrin pjesë. Mullzezën Çuka pikun e zi, i cili gjithashtu është prezant në Maqedoni, por shumë i pranishëm është këtu. Nuk e kam parë në Maqedoni, mezi pres tash në parkun e Prishtinës, shumë shpejt. In parts almost the same. Me që se jina në festival fotografisë, ko që shme në apështu pa e bon dhe një foto edhe one, e jem bashkë me Liri Donin, profesionist fotografisë të botës të eger, i cili kam i mjobë do instruksione kështët, edhe me nga të regu se që shme bon një fotografi të vendi që vetë se ndodhmi. Liri Don, na priton më më të regu pak që shme bo fotografin. Për këtë punë jo më dhe këtu. Kishim përgatitur nga festivali i fotografisë këtu në fshatin një zarës të komunës së Frizojit. U mësum sa do pak që edhe ne me realizu foto e po mësë si realizohet foto nga zogu me i lorë që ishte në peme deri të kofqeve që i gjatëm të ofër një restoranti. Bashkë miru dhe kofshim edhe hera fjera.